Përshëndetje nxënës, sot në mësimin e ditës kemi temën interferenca, difraksioni dhe eksperimenti i angut me dy çarje. Në fillim kemi marrë një burim drite, e cila do të kalojë nëpërmjet çarjes së 0. Më pas, kur burimi i dritës kalon nëpërmjet një çarje, ne themi kemi të bëjmë me dukurinë e difraksionit. Pasi drita është difraguar, ajo kalon në dy çarje të tjera, në çarjen S1 dhe S2. Në këtë rast, ne do të shikojmë se çfarë do t'i ndodhi dritës. Kur drita kalon mbi dy çarje, ne po shikojmë dukurinë e interferencës të saj. Pra, drita është interferuar. Këtu kemi dy burime drite monokromatike dhe dy burime drite koherente, të cilat përhapen me frekuenca të njëjta. Në ekran ne po shikojmë shirita të errët dhe shirita të ndritshëm. Pse kemi formimin e shiritave të errët, ose si u formuan ata dhe si u formuan shiritat e ndritshëm? Po, përsëri, mbi tablon e interferencës, ne kemi disa pika të kuqe. Çfarë tregojnë ato? Pikat e kuqe tregojnë që kemi të bëjmë me dy valë të cilat pasi interferuan me njëri tjetrin, japin amplitudën më të lartë ose japin amplitudë me dyfishin e amplitudës që ato kishin në fillim. Kurse, ndryshe këtë lloj mbi vendosje të valës, ne i quajmë interferencë konstruktive. Pra, interferenca konstruktive na jep shirita të ndritshëm, si në këtë rast, si në rastin e dytë, si në rastin e tretë. Si formohet interferenca konstruktive? Interferenca konstruktive formohet nga dy valë të cilat përhapen me të njëjtin gjatësi dhe diferenca e gjatësive të tyre jep 0, po ashtu kanë edhe të njëjtin diferencë faze dhe diferenca e fazës të tyre është 0. Në këtë rast kemi interferencë konstruktive ose përforcuese, por kur kemi interferencë destruktive dhe si u formuan shiritat e errët? Shiritat e errët formohen nga interferenca destruktive, sepse, siç e shikojmë edhe në figurë, gjatësia e S1P-s dhe e S2P-s nuk është e njëjtë. S2P-ja është më e madhe se S1P-ja dhe diferenca e tyre nuk është 0, pra ata nuk ndodhen në të njëjtën diferencë fazore, por nuk kanë as të njëjtën, nuk kanë as të njëjtën gjatësi përhapje. Në këtë rast kemi të bëjmë me një interferencë destruktive, prandaj në ekran na jepet me një shirit të zi. Në qoftë se ne duam të përcaktojmë se sa është gjatësia e valës me anë të eksperimentit të Youngut, ne përcaktojmë disa parametra, të cilat janë gjatësia ndërmjet dy çarjeve ne shënojmë me d të vogël, gjatësia ndërmjet dy çarjeve dhe ekranit do ta shënojmë me d të madhe, largësia ndërmjet dy brezave të ndritshëm ose dy brezave të errët do ta shënojmë me x të vogël. Atëherë ne arrim në formulën që gjatësia e valës është e barabartë, ose këtu në këtë pjesë e kemi shuar me y. Gjatësia e valës është e barabartë me x ose y në rastin konkret, po i përshtatem librit tuaj, d të vogël, pra distancën ndërmjet dy çarjeve, pjesëtuar me d-n e madhe.